Vllaznia ka fituar 3-0 miqësoren e radhës ndaj ekipit të Beranjes në Malin e Zi. Në këtë qytet, në shtetin fshinj Vllaznia, po zhvillon edhe ditët e fundit të fazës përgatitore. Në këtë mënyrë, skuadra kuqe blu ka shfrytëzuar qëndrimin atje për të luajtur këtë takim miqësor ndaj vendasit të Beranjes. Natyrisht që ekipi me të cilin luajtën kuqe blut nuk ishte një niveli të lartë në Malin e Zi. Gjithsesi, kjo miqësore më shumë se rezultat për stafin teknik, vlen për të parë gjendjen e lojtarëve dhe për shtatjen e tyre në skuadër pra kohë për paranisës së kampionatit. Autorët e goleve janë sulmuesi Çinari i cili realizoi dy të tillë për Vllaznin në sfidën miqësore ndaj Beranjes, ndërsa një gol shënoi edhe Tafili. Çinari gjatë kësaj kohe kaloi edhe një dëmtim që e la jashtë disa ndeshjeve të tjera miqësore, por siç duket e kalon pas dhe është kthyer në formën e tij më të mirë. Po ashtu, edhe Tafili pas ardhjes nga Partizani ka rigjetur edhe një herë veten tek Vllaznia. Në këtë përballje miqësore trajneri Armando Cungu ka provuar edhe futbollistët e ardhur në provë, sulmuesin sloven Kastrevec dhe mesfushorin Maqedonas Denkovski. Ende nuk ka asnjë ide për këta dy lojtarë, sepse sapo kanë mbërritur tek Vllaznia. Në ditët në vijim trajneri Cungu do të vendosë nëse ndonjëri prej tyre do duhet të firmosë apo jo. Paraqitja ndaj Beranjes është vlerësuar me nota pozitive nga stafi teknik, por fitoria 3-0 s'do të thotë asgjë sepse ekipi malazez s'mund të jetë një barometër për kuqe blu të Vllaznisë.